Sepse mendon atëherë, pyetja ime tani e drejtë për drejtë për ty është, pse mendon se unë nuk e meritoj finalen? Më thuaj arsyen. Pse mendoj që nuk e meriton? Pse mendon se unë nuk e meritoj nuk, finalen? Nuk kem fjala, nuk kem fjala të meriton. Tani mund të përgjigjesh këtu edhe shosh burrave, qofse do, qofse s'do tani, po pu për ty. Okej, okay, bune pyetjen apo nalo? Po. Se unë nuk e meritoj finalen. Unë ta cek e vish diçka tjetër. Po. Ja shosh e gutë, është pak unë kam thënë, Rinesa e meriton çmimin. Unë nuk thash çmimin. Gjatë tash ani unë ka foli Elizabeth. Tash mos thuj pse nuk e meritoj. Se ne ashtu i përmeritu, e meriton të rendi. Sa shtu i bjen, përdesa ti, përca, këto vetëm i nesën i bje që ne tjerë nuk e meritojnë finale. Ti thate femrat. Po, po, vetëm të femrat, po them, nuk po them, u Marcela, kjo Valentina, dhe kështë Maria. Nuk kemi ka folin Elizabeth për merit. Urdo? Nuk kemi ka folin për merit, ti thate pse se meritoj. Kaq. Ne jemi ka volin për kohën, vetëm pak. Jem ka jem ka përgjigjem edhe ta sqaroj krejt. Jam dy pyetje të ndryshme. Jam vetëm lëm flas deri në fund dhe në fund e kupton. Po mos ndaj prej. Po ti ka thënë përgjigje kësaj pyetjes tim. Krejt. Ti e ka fol për merit. Po, jo jo për merit, po them pse unë nuk them pse nuk e meritoj unë. Okej. A tha çështë? Po. Unë them se meriton ti pse? Se ke vetëm një javë këtu dhe s'ta kanë po kapacitetin në halo. Një sekond, unë për një javë kam bërë shumë gjëra këtu që këto këtu si kam bërë për një muaj. E di. Po, edhe ti mua më shikon si konkurrentën tënde më të fortë dhe këtë mos e mha. Unë. Të qesh fytyra, vetëm ty të gënjen fytyra, o Leo, jo, mos thuj ti se merret. Unë kam vetë 5 ditë këtu edhe kam bërë gjëra që tjerë si kam bërë për një muaj. Edhe pritet strategjike orti, e di unë, e kuptoj. Është vetëm fillimi. Nuk ta gjikosh ti njërin për 5 ditë, se ju këtu i njihni njëri tjetrin më mirë nga që njohu për 5 ditë. Unë na nuk e njohim një tjetrin, unë vetëm diçka di më se. Atëherë ti mendon, atëherë që ti mendon se mua më penalizon faktori kohë, që do thotë se kam ardhur më mbrapa, domosdoshmërisht nuk duhet me shenjë finale. A diçka mendoj unë për ty. Po mund vjen edhe një konkurrent më vonë pas një javë apo dy, tre javësh edhe mund ta marrë finalen. Ne vetëm duhet ta thonë të vërtetë. Po, po. Atë po kërkoj. Nuk e tham unë prej mllëfit ose që mbonë rrosti, e tha mendimin tëm. Ti vet fakti që tha ka marrë se për çe 5 ditë edhe kam bërë çes keni bërë këtu, e po del në kundërshtim me fjalën që ke thonë kam marrë pas. Shikoj, jo nuk bien kundërshtim, po shikoj që ju ruheni shumë, ruani imazhin tuaj dhe unë ty s'te kam parë të tregosh asnjë gjë për jetën tënde deri tani. Atëherë pyetja ime e dytë për ty është, pse ti nuk tregon asnjë gjë për jetën tënde? Ta them unë. Se të shikoj shumë që i studio banorët. Ta them pse? Po, ma thuaj pse. Momentin që dikush mendimi jam është që po. Shkon e tregon historinë vetë është mirën sy publikut e para. Ata, po kur ti erdhe bëra skena sikur ishit dashuruar mbas Marcelës, edhe smendo, edhe unë më lindë drejta gjithë botës për më mendu që ti këtë ke po për vëmendje, jo se do vërtet atë gocën aty. Se po ta doja se bëja për çaj, edhe më lindë kjo e drejtë. Okej, okay, për më mendu. Është mendimi jot. Është po patjetër, është mendimi. Se sa ke thonë këtë mendim më para, po bash po të çmojon. Po të çmojon. Tani merr ti momenti me ta thënë sepse ne të dy nuk kemi fol për shkak të Marcelës, sepse mos lind dikush keq kuptime. Kjo ka qenë arsye që unë me ty s'kam pas asnjë mënyrë ur komunikimi bash. Përderisa se jemi gjithë këtu, atëherë nuk lindi as kesh kuptime mes Marcelës, edhe unë po ta bëj pyetje drejt për drejt, sepse unë të kuptoj shumë mirë ti. Në qoftë se këto banorë ty nuk të kuptoj, unë ty të kuptoj shumë mirë. Do të thotë ti? Po. Mendon që unë se du Marcelën, kam marrë vesh për jo, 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 përderisa ty thash që unë bëj sherr në hallë për vëmendje, edhe as unë nuk kam marrë tu me bosë vëmendje. Na jemi katë njëgojnë tonë. Një sekund, ti tha, ti tha një fjalë. Po, po. A, s'po të lot tash. Po, po. Se ik jam. Pasi të mbarosh të flasësh. Ti tha, vet, ta lexoj mesazhin atë kujt. Çu, çu, çu,